Nuk kanë audiencë, prandaj vetëm sonte që po bëjnë dënime. Me mu për me mbo keq. Nonat ju vdekshin, ju vdek familja përveç fëmijëve. Kush I bëjnë meme pas se si njeh njeri, nuk i njeh njeri. Nuk i bëjnë meme se nuk i njeh njeri kurvat. Shajnë e i qinë ropt, ma ke se na. Ti po shoh zotën po, me fjalët më të pista, i kam më tona, tona, tona një to. Krejt, krejt. Krejt. Si pjerë njeri ato, edhe me bo dënimet e mia nuk e 10 njeri po hec. Unë 300 veta i kam tu pa kërcy pa nxjerr bythën për jashtë. Imagjino me nxjerr bythën për jashtë, unë sa veta kam tu sot. Po, ose mu çu me bo. Ato i kanë 300 duke shku në bythët. Po hajt. Po, fix. Hec, hec, unë po rri këtu, gjysëm jam gjumë, gjysëm ma. E vërtet. Hec, hec. E vërtet, për zotën. Po, është bo lufti këtu. A din për zotën e është bo lufti këtu, Uela. Na kena pas që na kenë zoni shumë punë kështu, po për zotën, na se na shoh me familje, edhe unë me qa kam pa në TikTok, Po. i kam pa fakte në WhatsApp veç që më kanë nisë, kur kam pa video gjona, disove që ju dukshin Virgja Maria. Ma zi se ti moj. Po shahir, ma ki po Qefta, e di. kam, jam, E di. jam të merru moj, për zotën. E kam pa, e kam Partën e ki thonë, unë e bëj për, Aty ra malsori, aty i ka hikë gjithë publiku asajt. për zotën, e tjera, tjera, tona me rrallë, e tjera, me krejt, krejt. Kam thani pas në ronë në qofë, suades, se ti partën e ki E thonë, di, e e bëj di. për leke, e bëj kështu, Qa s'ka bo. janë gjona që s'do të bëhen ata, as për, jo për këto publikun, po vetëm se mesin Po, për po. internet e kështu, janë gjona që s'do të bëhen. Po për zotën, kanë bollë më zi se ti. I kam pa, unë këtu bashkëzor jam ti i pa për ditë. E di, e di. E qa, Po s'bon pra meme ato Ela, nuk bon, se nuk bin sy, nuk bin sy, ata nuk bon meme, si njef njeri. po. Edhe më shumë. Hajde, gjuni na gjo, zemra, gjuni na gjo, gjuni na gjo, mërzot. Është bo lufti këto ku Ela. Vështirë të gju njerëzit unë i si zonje, është bo shumë luftë. Në një shoqëri që gjun të respekton, Fiks, në një shoqëri si ai po që merr degeneron shumë. Nuk të gjujnë, nuk gjujnë mo, veç dojnë degenerim, është populli etor për me degenerua tjetrin, për zotën. Po, shumë rracë e keqe jemi. Degenerim, dojnë veç mu bo këtu, krejt, krejt, krejt. Unë për vetës bëj mo, unë për fëmijët e mi, se kam djalin që o rrit, po vallaj, vetëm prej djalit. Unë mund shaj, mund bëj po, me shajt, me po. Me shajt me ja 10 racën gjithëve, po për bëj gjëra tjera, jo. Ja, me të vërtet ke djalin. Vetëm prej fëmisë, nuk Prej mundem. fëmisë tam, fiks. Se i Ma dalin tallin aty, djalin a, në shkollë për dëllezojnë, zotin, ma a, tallin qas. të betohem, për ditë. E ke djalin si yll e ke, për zotin fëmijët Nuk i ke mundem. yje. Nuk mundem. I vraf Unë lek zotin. pa bëj, nuk ose jam pa lek. Po, fiks, një ata që dojnë se janë do ardhë, nuk është se të lanë Po. pa lek. Tjerat për zotin, qas po bajnë me dhugurit me ime bo ti qa janë të bo tjerat tash, për zotin fiton edhe 5 herë ma shumë sa ato. Po, je ndalë, prapë i ke njerëzit që të dojnë. I ke shumë femra, shumë Po, e njerëz kam, që... e kam, e kam shoqërinë time, vjen ai një këtu gjun, i orri si mut, i orë fiton, E vërtet, fiks. s'ke qa bon. Ja, s'ke qa bën. Unë djalin tim nuk mund ta hedh poshtë, nuk mundem. Ja, Më ma për tallë zotin, çunin, mu sa me ato vra vetën rritesh edhe i fëmia. kupton gjanat ama ndryshe. A gjëna. S'mundem. Nuk ke faj. Po njeriu për çaj ti sot edhe për një për këtë familje, për fëmijë, për i Edhe ta, bash, ashtu. fëmija, fëmijë. Nuk e qa bën. Hajde më gobi gjuni, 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 ti flasim loje se nuk gjujnë, ta jam për E, qirë pa, a po ti bën një restart tjerë, apo është kot? Jo, më jo, kam frikë se ngel me 100 veta, pastaj jo, kam frikë. Okej. Po rri edhe i qik erë qof. Hajde, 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 bëni hajde, like, bëni hajde. like. Bëni like, hajde një tash herë. Një në loj. Futeni në loj. Hajde, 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 hecim, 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 hecim. Kena herë dyshin, hajde pensionisti na sho, na nis ne i kështu. Hajde, ardysh, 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 forca. Ha me njerëz gjune. O gjune mër zot, ku e keni shpirtin më në... Hajde, atja marrim të... Ua, shtatë fitore, kush pe hedh për tokë shtatë fitore? Çuna, hajde një tash, na dalin dikush t'ja hedhim për tokë. Hajde një ca dobësirë tash, kena mundësi për m'ja hedhë për tokë. Hajde një. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre Tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Linda edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe Edhe dy. dy, dy lule, dy lule, dy lule, Edhe dy. dy lule. Dy lule. Dy lule. Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një. Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe Dy një, lule. edhe një. Edhe një lule. Shihen kurvat si lopa, i shkojnë A si zhiva koment s'kemi të 70. shkruajt ma. E si mos më jam i këto me shkru komente. A Xhuli dy lule as kështu na çat trapin. Ec, as si koment ma. Ec, kërkush s'ka për të komentu. Rrini aty si muta. Me llafe këto, me llafe, as trepishin, as lulet, as kurgja. Kresni bëdhën na u hiqni prej këto. Na ju lëshoni vendin njerëzve që që gjujnë e njerëzve që na respektojnë. Hajde, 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 hajde. Gjuni. Doktor. Gjuni mër zot, doktori grave. Gjuni më në gjo. Hajde. Qa na gjeti këtu, tu majtë këtë. Gjuni, o zot, gjuni, o njerëz. Nuk e di. Isha me pushime me italianin pash, të hongër peshk. Gjuni. I qa buke hajmë e lavi se ngele të, të shajt, mos e vrit menjën, të dalin kurva sa dush, kena riskun ton gjithë. Hec. Hec. Riskun Hec. ton s'na huk kush. Pa marak. Vazhdo shajti, vazhdo. I tash s'kena, vini moment që e gjunë si ardhje e parë. Isha gjitha të lojë, gjujti do pik. Po, Dy po. lojë. Hajde, grupi gjuni në gjo, më zemra gjuni në gjo. A jeni për restart, a qa jeni, jeni gjithë Për në restart, gjumë. për zotën janë, me i bo një restart A shumë thjesht. keq. As na e Ai var njeri. Ti bajmë një restart se s'kena gja për tërzi. A doni me gjujt një gjo, se për Gjuni. zotin ju me gjithëve i tash. Hajde. Pas kanë dalë në origjinë kurva sheshi që i robt. Pas kanë pas qenë të vdek. Hajde, t'japim restart të grupi. Po për zotin. Pas kanë qenë të vdek. Hajde, po e mbyll, po e hap o grupi. Po. Herë dysh forca, me detu në shkreta. Gjyqin. Me detu në shkreta. Unë 350 veta, 400 i kam të u palujt bythën. Thash gjysëm për gjumë, gjysëm pa fol fare. S'ka gjë, unë fitoj qa fitoj e lumtur jam. S'më ha bytha fare. Ragazzi, tap the screen. Hajde mos i përmendim Unë atë jam, që jam që si jam. Nuk qam. Hajde i t'ja marrë një loj Suadës, 8 fitore i ka me mu, please. Me lujtu më bythën këtu shko 50.000, si me fire. Me lujtu me nxjerrë unë piçkën këtu, se po flas kështu. Ishe lumtur se kapi 1000 veta me bot twerk unë këtu i qi ropt. S'përthej TikTokun. Po, për Mos zotin. du, se kam dashnorin këtu, se jemi nda. Shef me me taj çakarin. Shef gjërat. 90.000. Me fajin se kam maj men se kena qu maksimalen, se maj men herë të para u tërbun fare, po qa thura. Ej, sa ju kanë pas gjujt atëherë. Unë 1000 euro i boja vetëm për farin ditë, e plus sa më gjurin këto 500-600 euro 1000 këtu. 2000 euro në xhep në ditë. Them pasaj degjenerume. 1000 euro ti një staj. Po këtu fakt Po. 100, 500, 600. ti një Er, je pa fajin, unë e këshiva rob të lash pa lekun ata. Të njerëz, shok ti e njerëz që ti nishin. Po i gjushin shumë atit, e se gjushin atit me gru që e të thonë. Ti niste në PayPal. Paypal, PayPal, jo gifte. Jo, qa gifte më, i merja thata në Paypal unë me. Po, të super. E Po, ke bëri. Ai filluan pastaj. Ai bie të dekun për famë ai. Ai vetëm për famë i shkreti, s'donte leka i shkreti, vetëm famë donte. Po dallo e ti po çaj. Budalla, budalla. Ai donte të kalonte kozaku në gjithë ta, unë t'jemi Po, me pare, në me në tras që kishte që kishte. Unë ve shkreta doja lek, kështu që Tiger, dy lule, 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 Hajde dy lule. lulet, lulet, please. Gjuni mor dy lule. Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një. Edhe një o zemra, edhe një, bravo, bravo. Nuk sha zemrën. Në kam burgu. Në Shqipëri asaj as Faleminderit, Bebes. Yes, thank you. E, sa lek i kam morën atit. Edhe Klevio asnjë me celular mo, as ka live e celulare në Shqipëri. Shqipëri Ka Shqipëri, jo, herë dysh forca. E kemi herë dysh gjuni. Dëgë, Në Francë. dëgë, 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 faleminderit zemra. Hajde, Herë dysh, herë hajde, dysh, herë dysh, herë dysh, gjuni, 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 gjuni. Futuni o Gjuni, gjuni. Bebes, apo Ja, në ja, marrin kazak, dorë. ja. Shumë vonë tani, shumë vonë. Se se erdhe përpara ti. Ik, kujtohesh ti në 3 mjesësh, kush do na 10 si po ik. Tiger. Rina. Hajde në miqëni. Dëgë, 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 dëgë. Ik se nuk jam mirë, jam stres. Më kalo dashnore, kam 2 ditë si mut, po ik. Jam bo me vra vetën. Ja, ja, re, nuk ka gjë, po ik. Nesër do vi, nesër do vi ma herët. Hajde bashkë me Elën, thot kë. Kush? Thot Kozaku. Ja, ma, kozak, qarë Elët. Me Elën i sha, me nanën, me familjen. Po intervistë kë, e di unë qa bo kë. A, intervistat e tia. Jo, e po s'ban kështu. Iko lajtë se du më lekne, më na qak trapi me gjë intervistat e tuja, legem. O Kozak, na kalun kurva të bë twerk, o ka, tërbos, legem. Ika lajtë se ky do dënime, unë jam lodh për vete, ora 4 e mjesit duke unë. Ke dy tigra, thot. Jo, ti qarë kozakut, jam sha me kozakut, s'hymë njerëz që sha me familje unë, prej të zot. Po lene me se kozakot pun ka, kozakot E, pun ka, po po le hec. të hymë i suada, për zotën, se mos bani lek me të, një gja Elën. So shë, s'po kam kërkan tash. Futum për zotën, bane një loj me të. Hecë për nërë sa i një që den, edhe po futu, po të shdo lek thuj, po si me jetu në Dubai, thuj ati i dashuj. Futu më me kozakun, për zotën, bane lek. E mirë, hajde se do vi prap pra Ela, do vi prap, Okej, mirë. Se po rrjellon tash të Hajde se erdha prap. Okej. Ha, me këta rrugëqimin. E kam inat, moj! E kam inat, moj, na morën audiencët kurvat, prostitutat.